I nderuar kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, kolegët e Komitetit Drejtues Kombëtar, në fakt do të duhej që të ishim në këtë mbledhje në një tjetër fokus dhe natyrshëm në një tjetër problematik nëse do të gjendeshim në kushte normaliteti politik në vigjilje të zgjedhjeve të 18 qershorit. Mirë po, paradoksalisht, gjendemi në një situatë anormale, krijuar prej anormalitetit dhe papërgjegjshmërisë politike. Klima politike në vend është e tensionuar. Reformat e rëndësishme, përkatësisht reforma zgjedhore dhe reforma ndrejtësie janë bllokuar, ndërkohë që besimi i qytetarëve tek politika ka psuar rënje alarmante. Në këtë kontekst, pyetja e parë është: a e kemi luksin të mendojmë si në kushte normale? Më drejt për drejt, kjo do të thotë, a shërben më si për ligje parimi kushtetuta? Ka ardhur puna që situata nuk zgjidhet me kush ka të drejt, dhe pyetja e vërtet është, kush do të shpëtoj vëndin dhe si? Situata dhe jarë zakonshme nuk zgjidhen me mjetet zakonshme, e ne praktikisht në aspektin politik, por dhe në atë institucionale funksional të tyre, jemi në situatë të jarëzakonshme. E tillë përkufizohet jo një situatë që prodhon konflikt, si që jemi mësuar për fatë keqë rëndom në historinë tonë të afërt, por një situatë në të cilën një krizë prodhon tjetërën. Kriza e bashkëpunimit majorancë-opozit, apo opozit-majorancë, prodhoi krizën politike. Kriza politike e ushqyer edhe prej mosbesimit e retorikës përjashtuese dhe konfliktuale prodhoi bllokimin e vetingut. Ndërkohë që kriza e vetingut dhe instrumentalizimi i vetingut si mjet kërcënimi për tjetrin po prodhon delegitimimin e institucioneve drejtësisë dhe mund të na çojë në një kolaps fatal të tyre. Për këtë shkak, sot sistemi i drejtësisë është i çoroditur më e pakta. Dhe i gjithë ky delegitimim prodhon krizë institucionesh, krizë sistemi, krizë zgjedhjesh. Praktikisht kemi përpara kriza evidente, krizë mos pjesëmarrje, krizë presidenti, krizë përfaqësimi. Përgjegjësia e majorancës, pra edhe jona si pjesë e kësaj majorance, është ta evitoj, ta neutralizoj dhe ta zgjidh krizën. Si mund, pyesni ju me të drejtë dhe kështu si ju mund pyesin edhe qytetarët. Dialogu mbetet rruga e vetme. Dialogu dhe kompromisi që vrien prej tolerancës së dyanshme. Edhe se lia e shenjtë përveç konklavës, që është një parlament i mbyllur, që nuk del jashtë sallës derisa të ketë krijuar shumicën për të zgjedhur papën, ka një mjet rezervë, që është konvokimi. Konvokimi është kur palët merren vesh jashtë për një emër dhe thonë zgjidhet filani, dhe të gjithë thrasin një zëri emrin e tij. Pra konvokimi do të thotë mbivotim dhe konsensus. Pra kur konklava, parlamenti i kardinalve, hynë në krizë dhe nga gjaku nuk del tymi i bardhë, braktiset kushtetuta dhe hynë në fuqi konvokimi. Benito Mussolini kishte një slogan: ne jemi të vendosur të shkojmë gjithnjë përpara. Ata që janë marrë me studimin e historisë të totalitarizmit, pohojnë se dështimi erdi sepse nuk u bë asnjëherë pyetja: mirë të vendosur të shkojmë përpara, po në kthesa. Zgjedhjet nuk janë çështje formale, janë çështje përmbajtësore. Politika është arti i të mundshmes dhe arti i të bërit politik është arti i zgjedhjes së prioriteteve. Sipas kësaj logjike, kush janë prioritare? Zgjedhjet apo pushteti i përkohshëm? Opozita e ka maksimalizuar kërkesën e vetë. Kjo është e drejta e saj. Ajo kërkon qeveri teknike, por në thelb kupton dhe artikulon një qeveri pa e diramën. Pra një qeveri tjetër të smajtës mund të ishte një zgjidhje kompromisi. Edhe Rama mund të shkel statutin e Partisë Socialiste që e përcakton kryeministër kryetarin, pikrisht në emër të kushtetutës që kërkon qeveritë shumicës si shprehje të vullnetit shumicës, që pa Lëvizjen Socialiste për Integrim, nuk do të ishte dot e tillë. Çfarë sakrilegji mund të jetë një qeveri tjetër e të njëjtës shumicë që të gjenerojë besim se zgjedhjet do të jenë më në fund realisht të ndershme,
të drejta e të barabarta, përfundimisht pa kontestuara më në fund në Shqipërinë e vitit 2017, antare e NATO-s dhe aspirante për në bashkimin Evropian. Ka vdekur koha e konsekuencës, konsekuenca e verbër të qonë në gremin. Majoranca jone ka detyrim, e ka përgjegjësi politike, edhe kushtetuese gjithashtu, të bëjë të gjithë përpjekjet për të mos lejuar që vendi të shkojë në drejtime të panjohura, të pakontrolluara dhe me pasoja të paparashikueshme. Duke i referuar një njeriu shumë të nderuar, shkrimtarit Zia Çela, më lejoni të perifrazoj tek sa ju drejtohej edhe Ramës edhe Bashës për nevojën e dialogut mes tyre. Por, nëse lëviz vetëm njëri, ndërkohë që tjetri stundet nga vendi, pritja derisa i vetmi ta përshkojë të gjithë rrugën do të jetë gjatë. Por Shqipëria jonë nuk mund të presa gjatë. Prandaj, është e udhës të ulen së bashku në tryezën e bisedimeve dhe të negociojnë zgjidhjen e krizës. Më pas, si rezultati bisedimeve, mund të vinë edhe heqjet dorë nga kjo apo ajo tezë, mund të vinë edhe dorë heqjet ose edhe dorë shtrëngimet. Por në vend që të takohen, ata vazhdojnë të gjuhen me fjalë në distancë. Filozofi bashkohës Kierkegaard thotë, mendja është si një parashut, nëse hapet momentin e duhur të shpëton, ndryshe e ke kot. Edhe çadra është një parashut, por edhe mendja e mbyllur pa alternativë është njësoj si parashuta e Kierkegaardit. Zgjedhjet kanë nevojë për zgjidhje. Vendi ka nevojë për zgjedhje. Zgjedhjet kanë nevojë për udhëheqës që ofrojnë zgjidhje dhe jo mbyllës që nuk e dinë se ku shkojnë. Faleminderit.